shënohet viktima e parë nga përmbytjet në vend. Vërshimi i lumit Vërdov ka sjell humbjen e jetës së një 38 vjeçareje. Ngjarja u shënua paraditën e sotme në fshatin Vërdov në Pogradec, ndërsa 38 vjeçaria Monika Abrashi, nën e dy fëmijëve, ndodhej në oborrin e banesës, e ndërtuar pak metra nga shtrati i lumit. Ndodhemi në fshatin Vërdov. Zona pas nesh është pikërisht pjesa e lumit përballë shtëpisë të ndjerës Monika Abrashi, e cila ka humbur jetën mëngjesin e sotëm pasi është marrë nga rrjedha e lumit të Vërdovës pas shirave të rrëmbyeshëm që kanë rënë gjatë gjithë natës së mbrëmshme. Është pikërisht zona pas nesh e murit të jashtëm të banesës ku ka rrëshkitur dhe e ndjera pasi ka dalë për të marrë disa prej druve të cilat ndodheshin në oborrin e banesës pasi ajo kishte parë që ato po lagëshin nga uji i rrëmbyer. Dalja në sipërfaqe e urave të lumit Vërdov ka sjell përfshirjen e gruas, e cila është gjetur në grykderdhin e liçenit Ohrit. Një nga banorët e zonës tregon se si ka ndodhur ngjarja. Sa më me gamua se unë pas shkëtë me lopatë, nuk më fëse telefon fare, se që lopatë. Më në si që kaluam, që pas të shumë ohë që që nga veri, thash ati ketëri, e këto, që e më vajnë që, nante, a e rëmonta ati më mërë me ndjamua. E këto, po më shkëtë me cilë, e më ndjek në ajo pas. Po kishtë e rëtë muri ati janë sortë, më thëmë, nga luam. Pasara muri, pasara, nuk shë e rëtë në atë moment. Në peti moment i shëra muri, a pasara muri? Nuk e pashtë se unë ishtë ati në luan e dyqani. Po ajo, kur ishtë ajo ati, nuk kishtë e në muri. Trupi viktimës u gjetë rreth 20 metra larg nga liçeni Pogradecit, ku dhe e kishte çuar rrjedha e lumit Vërdov. 38 vjeçaria është viktima e parë e motit të keq të ditëve të fundit që ka mbërthyer të gjithë vendin.